Një 38 vjeçare kineze shpallur në kërkim vetëm pak ditë më parë nga policia e Tiranës për shfrytëzim prostitucioni, kanosje e dhunë për dhënje pasurie, u kap në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit duke tentuar të largohej nga Shqipëria. Autoritetet aeroportuale verifikuan emrin e saj që rezultoi të ishte në kërkim, teksa u njoftua policia, e cila vuri në pranga 38 vjeçaren. Kinezja tjetër 52 vjeçë, arrestuar më parë me inicialet Y, ishte organizatore dhe shtetësja ND, arrestuar këtë të shtunë bashkëpunëtore në krim, të cilat kishin përshtatur lokale për prostitucion. Gjatë operacionit u proceduan penalisht në gjendje të lirë 7 shtetase të huaja për ushtrim prostitucioni në kryeqytetin shqiptar. Autorët e dyshuara nëpërmjet rrjeteve sociale rekrutonin vajza, të cilat i akomodonin në një ambient të marrë me qira të përshtatura për shfrytëzim prostitucioni dhe më pas duke përdorur faqen e Skor Tirana i shfrytëzonin ato. Në momentin që vajzat e rekrutuara kërkonin të tërhiqeshin nga ky aktivitet kriminal, dy autorët e dyshuara me anë të fotove të publikuara në faqen e Skor Tirana ushtronin dhunë ndaj tyre dhe presion se do t'ua tregonin ato familjarëve të vajzave të rekrutuara. Gjatë veprimeve hetimore ka rezultuar se shtetësja ND, me anë të shtrëngimit duke i bërë presion me anë të fotografive, ka marrë shumën 15.000 euro nga njëra prej vajzave të shfrytëzuara, pasi kjo fundit ka kërkuar të heqë dorë nga ky aktivitet kriminal.